Shalland potencoj se këto dy ndeshje do të jenë jo të lehta për kombëtarën tonë, duke shtuar se Kosova nuk është favorit dhe se për të arritur deri te fitoria do të jetë e vështirë. Ne kemi fituar ndaj Shqipërisë dhe lojtarët do të mendojnë që do ta kemi të lehtë edhe përballë Azerbajxhanit. Këtë shoh si rrezik për ne. Së fundmi i Kosovës i është bashkuar mbrojtësi Kastriot Dermaku, i cili luan te Konsenza në Serin B italiane. Trajneri zviceran tha se 26 vjeçari do ta ndihmojë repartin e mbrojtës dhe konfirmoi se mesfushori Besar Halimi do të mungojë ndaj Azerbajxhanit, por do të luajë kundër ishujve Faro. I kemi disa probleme në mbrojtje, por Kastrioti do të na ndihmojë. Ai ka luajtur gjithsej 30 takime në Itali dhe me të vërtetë ka treguar ndeshje të mira. Shpresojmë se do të na jap ndonjë gjë pozitive, të cilën edhe e presim. On connaît la formation des défenseurs en Italie. Shalland foli edhe për afrimin e mundshëm në këmëtare të lojtarit të Bayern të Minhenit Meriton Shabanit. Me Shabanin shien probleme me komtarën e Shqipëris, por është familja cila ka marrë një vendim. Kemi biseduar me Shabanin, kemi ngrën drek dhe kemi folur për shumë gjëra pozitive, si dhe është përgatitur ardhja e tij. Do t'ja lëm kohës dhe do t'ja lëm të qetë në mënyrë që ai të na bashkangjitet. Ndër të tjera, për zgjedhës e 67 vjeçar tha se është duke punuar maksimalisht që në të ardhmen Kosova të kualifikohet në evropian apo botror.